Ndonë se muaj i gusht, konsiderohet si muaj që arrin kulmin e numrit të udhëtarve gjatë verës në portin e Durrësit, edhe ky mes koriku te Princet ka shënuar fluksin e parë. Në 5 ditët e fundit, mbi 12.500 pasagjer hynë në vend për mes portit të Durrësit, çfarë ka detyruar autoritetin portual të punoj me kapacitetet e plota për të shmangur rallët. Në gusht, fluksi pritet të rritet edhe më shumë, gjë e cila do të thotë se do të rritet numri i sporteleve. Tragedit aktualisht mësohet se po punoj me linja të dyfishta në destinacionet klasike me Italinë, ndërsa fluksi pritet edhe në ditët në vijim. Si pas burimeve nga APD, shumë prej udhëtarve janë emigrantë të cilët jetojnë dhe punojnë jashtë vendit, të cilët ka zgjedhur që të kthehen në vendlindje për sezonin veror. Shumë prej pasagjerve janë edhe turistë të huaj, të cilët pushojnë në Shqipëri këtë verë, jo vetëm në Durrës, por edhe në qytetet e tjera të vendit. Ndërkohë, numri i daljeve është më i ulët, pasi gjatë periudhës 12-16 korik ka ndalë nga porti Durrësit drejt Italisë mbi 2000 udhëtar. Numri i udhëtarve është më i lartë gjatë fundjavave, ndërsa fluksi pritet të rritet në pjesën e mbetur të muajit korik. Për këtë arsye, autoriteti portual mësohet se ka marrë masat për të përballuar fluksin e udhëtarve.